Rrëfimet e një artisti. Përshëndetje të dashur dëgjues, jemi në valët e Radio Shkodrës në emisionin Rrëfimet e një artisti. Unë jam Blerta Cina në mikrofon dhe Muhamet Basha në pultin e transmitimit. Si që din të dashur dëgjues, arti përfshin disa zhanre, dhe ndërto kemi dhe artin e pikturës, e cila flet në përmjet ngjyrave. Ato flasin aq bukur, si që mund të flasin një melodi e bukur. Them kështu, sepse kemi provuar kur përpara kemi patur një pikturë të bukur, me njëherë kemi reaguar, ashtu si që reagojmë ndaj një muzikë të bukur. Por besoj se veti ftuari që kemi sot në studio do të na rrëfej sot për frymëzimin e tij dhe dashurinë që ka për artin, më saktë për ngjyrat që ai hedh në telajo. Të dashur dëgjues, sot në studio do të jemi me piktorin Skënder Strica. Skënder, mirë se erdhe në studion tonë. Kur lindi pasioni juaj për pikturën? Unë besoj se pasioni për pikturën tek njeriu është i lindur dhe më vonë dhe kultivohet. Sepse më imën qysh në fëmijëri qëndroja me orët e tana me lapsë në dorë, ndryshe nga im vëlla që ishte me afërsi moshët, që kishte lojra këtë tjera. Si duket qysh aty ishte zënafili që do ta mojë lapsën dhe më vonë penelin. Cili ka qenë vizatimi juaj i parë? Sigurisht nuk më admen, sepse vizatimet e parë bëhen nështë edhe pa inkoshencë dhe ti nuk i mënë me nësë njëherë, por unë më i mënë kurset e vizatimeve në shkollën të vjeqare. Ata shpresaj se janë më të sakta për të mëjtë mënë, sepse aty ka qenë dhe përzjedhje artistëve në përmjet piktorëve të shumë që kene pas mësus në rastin tim të njerin profesorin tim Ferdinand Paci. A i ka qenë mësus i juaj i parë? Mësus i juaj i parë. Keni marë mësime për kace, besoj? Pa sigurisht në shkollat atëhershme të dvjeçare janë përzjedh kush për muzikë, kush për në dekë në shpër artit dhe për mësuset e vizatimit kanë zjedhë elementet dhe i kanë vequ dhe kanë fillu të përnojnë në veqëmës me ta. Që për mbani mund më shumë rreth asaj periudhe? Gjatë asaj periudhe më i mënë konkurset e nërishme që u zhvidoshin bëna ambjente shkollës, nuk më i mënë nëse ka pas ndërmjet shkollave të djeqare, por konkurset nërmjet shkollës, nërmjet klasve, kanë qenë më të vërtit interesante, përmbashës se me kopime nga revistat, me disa gjanat vogla, qysh në atë kohë, në futëshin një mënyrë në tjetër edhe ideologjinë e saj kohët, pra u do të me futë mamën punë, ndonë se ishën shumë vegjel, por mi gjitha jena bazu të kopimet e revistave. Këtu ka qenë e, sepse dalje natyrë ka kënë pak e parakoshme atë kohë, dhe kështu u zhvillua të konkursi ku me karikatura e asaj kohet dhe ishin edhe disa fitus qmimesh me dhe shkollës dhe sigurisht që këta kanë kënë dhe nëzice për të bërë që të vazhdesh rrugën e artit, të vazhdesh rrugën e piktur dhe të marrësh një drejtim. Qëfar pikturonit më tepër në atë kohë? Qëfar kishe dëshirë pikturonit më shumë? Unë besoj se në atë kohë janë pikturur natyrët e qeta, sepse kanë kënë edhe më të mundshme të pikturoheshin. Natyrët e qeta janë të thjeshta dhe nuk dojnë shumë vend, por në atë periudhë, si që theksova dhe ma për para, kryesisht jina marrë me kopime të pikturve të tjerë, të pikturës shqyur, me kopime karikaturash, me fotografi nga revistat asaj kohë. Kryesisht këto ishin, sepse daljet në natyrë, daljet pejzazhe kanë të parakoshme dhe pothuajse të pamundura.
Sa rëndësishme është piktura për ju? Po, sigurisht, piktura për mua është gjithçka. Është gjithçka sepse tashti është bërë pjesë e jetës time. Janë mi 55 që unë merë me këtë punë. Dhe nuk mund të konceptë jetë ndryshe. Pa qoftë e pikturët, nuk është e thanë që të ponë është dëdit, sepse jemi familjar, jemi prind, edhe zvonit jemi dhe gjyshër, dhe problemet familjare dzani vend transition, edhe të bukur tjec, por në momentin që unë gjaj kohën e lirë, shkoj me njëhen studio dhe aty e kam botën time. Pra kja është ndjeshmërije ime dhe pak në ndjeshmërije nuk më të konceptoj vetë vetë. Në çfarë zhanri piktoroni dhe cilat janë mjetet që përdorni më tepër? Sigurisht piktorët e fillojnë me shumë materiale të ndryshme, fillimisht me lapsa, me ngjyra, është fillu me akorele, pastaj kalojnë në për pastele, vjen pastaj faza ngjyrave të vajit, ku ka marrë një kohë gjatë ngjyrat e vajit, por ka rreth 15 vite ose ma tepër ku unë kam shmang edhe në gjurët e vajt dhe më përqen të punoj me akrilik. Dhe këtu si duke të kam gjithë vetë vetën të ka akriliku dhe akriliku s'ma në shbëmë të shti pjesë krimtaristime dhe nuk e di a ka ngellë ma në i piktur në studien time përvesh aty në kopimeve të kohëve dikushme ose në i piktur që është ba para 20 ose 30 vitesh, që janë me gjyra vajt. Pa akriliku është e... Çfarë është akriliku për të gjitha ata që nuk e njohen, që nuk e din? Akriliku është një ngjyrë që përzihet me ujë, jo me vaj. Po. Ngjyra vajt përzihen e bën me vaj. Dhe ka një tjetër nërë, mund përnohet me langje, mund përnohet me shtresa, nësa akriliku... ka përbame tjetër kimike dhe përzime ka me ujë. Por, akriliku ka të mirët e veta, ka dhe ata mungesët nëse mund t'i qyrim të veta. Akriliku thatë shpejt. Dhe shpesher të venda në vështirësi kur koha është ngrohtë. Sëpse nuk po thëmë se thatë direkt në panel, po të pakten ku është vapë edhe gjatë kosi tjetër është ri në gjyren në telajë, pra ne duhet jetë shumë i shpejt në përzimin e ngjyrë dhe hedhin të lajë. Ose duhet të përgatitësh vetë vetën për ngjyrën që jetu hedhë. Ka të mirë sepse mas 10-15 minutash, aja që ke hedhë ti, nëse të mushët menje që nuk e ke ba mirë, ke mundësi të korrigjosh. Gja që nuk në otë ngjyrë vajtë, sepse nuk mund të korrigjohet mirë, sepse shtresa tjetër është e njom, dhe të kur hedh ngjyrën tjetër, ajo ngjyrë nuk merr atë efektin siç është në tavolos, por përzihet me ngjyrën e përparme dhe sigurisht edhe ndotet. Kështu që akriliku, thashë, ka të mirën e vetë që thash shpejt dhe të nimon për hedhje shtresës të dyta apo të treta mënda një kohë të shkurt, nërsa kjo thamja shpejt është ai minusi që ka. Të dashur dëgjues, për momentin do të kalojmë një hapësirë muzikore dhe do të kthehemi sërish pas pak. Qëndroni me ne. Thank you.
në Telajo. Miqtë dashur, jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë në valët e Radio Shkodrës në emisionin Rrëfimet e një artisti. Këtu pranë meje kam piktorin Skënder Strica. Skënder, çfarë ju pëlqen më shumë piktoroni? Unë tash jam konsolidues i peizazhist. Por ka vite, vite, vite që unë merra vetëm me peizazhin, dhe më asgjë tjetër. Kam arsyet e mia, e kam shprehur edhe herë tjera në intervista tjera. Unë me një lloj elegancët kam dashur të shmangem temave bajate që ofrote regjimi dikurshëm komunist. Me qenë se piktort në atë kohë ishën të dëtërum, sepse mërshin lejë krimtarit dhe kishin një privilegjë vogël, ishën të dëtërum të mërshin me temat e mëdha, e kryesisht me temat që ofrote regjimi atëhershëm. Atëherë një mënyrë për të ikë aty në shabloneve dhe gjanave që bashin pa dëshirë nga shumë autor, por ishën të dëtërum i ba, unë zgjodha peizazhin. Edhe me në peizazhit sigurisht në atë kohë kam fut në i serë që mund mos ishte në atë moment në atë peizazh, kam fut në i shtyllë tensione që edhe mund mos ishte, por në majtë kohë dës ishte e dytë rëmë, sepse nëshë nuk u pranohet e peizazh në ekspozit, pra kam dasht me vun disa elemente që janë qyt elementet e socializmit. Me gjithate peizazhin e kam dasht dhe në atë kohë, dhe gradualisht duke e marrë vetëm me peizazhin dhe duke ikë gjanave tjera, sikur dashurova dhe nuk më bëhet më të rikthehem gjanave tjera, si qenë portreti, kompozimi, qoftë natyra qetë, por merre vetëm me peizazhin, këtu kam gjetë vetveten dhe këtu si duket është edhe mendja e qenies time. A është i vështirë portreti? Sigurisht është i vështirë. Portreti është në gjanat më të vështira, sepse jo vetëm ka të bëjnë me modelimin e elementeve që ka portreti, por me gjithashtë psikologjia e personit që këtë përbal, ose dhanja e vërtet e asaj që është mëna portretit, jo vetëm ana jashtme. Pra, është një gjanë i vështirë, i gjanë që jo kushdo mund të levrojnë, jo kushdo e realizën me sukses. A keni marrë pjesë në ekspozita, konkurse? Sigurisht, ekspozitat janë pjesë çdo piktori dhe çdo piktor ka dëshirë të marrë pjesë në ekspozita, sepse ekspozita jo vetëm është shpalosja sa që dinti me bëma mirë, por është një ballafaqim me kolekt. Gjanë që është shumë e mirë, sepse ballafaqimi me kolekt të jepët e vizionin se ku jeti, në që fazje bën krasimin tëmë me kolektuj, nërkosh edhe knajsi, sepse janë shumë veta që të njofin dhe të shikojnë, janë shumë vetë që të lavdrojnë, janë shumë vetë që të bëjnë komente, dhe kja është një pjesë e knajsi së artistave. Shë që kam marrë pjesë edhe para viteve 90 në çdo ekspozitë vjetore që organizohte, por marr pjesë edhe në këto ekspozitat e tanishme, që organizohen një herë në vit, ndoshta me një shmangje ngajherë, sepse tash ka edhe ekspozita personale, ka edhe grupime të ndryshme, ka aktivitete të ndryshme, lëvizim, jemi jashtëtet, nuk jemi këtu, janë shumë mundësi tjera më të mëdha se sa që kanë qenë dikur për artistin, kështu që ekspozimi është pjesë e artistit. Me sa di, para disa vitesh ju jeni larguar nga Shqipëria për disa kohë dhe keni jetuar në Maltë. A keni ndjer atje të njëjtat ndjesi nga natyra dhe më shumë ju ka inspiruar vendi ynë apo Malta? Shkumja në Maltë ishte paksa e detyruar mas aty në tazirat vitit 97. Nuk është se kishën një dëshirë të madhe më largu, por ashtu ardhën rrethanat. Dhe rrethanat na qunë një shtetë vogël, si që është Malta, një ishu, aq i vogël sa, kur i thamë disave që
Malta është në sipërfaqe më vogël se sa liçeni i Shkodrës, nuk e besojnë. Dhe aty janë rreth 480,000 banor rezident, por aja mund tjetë 1,000,000 banor me të tjerë civil. Natyra Malës ka tjetër karakter, sepse është një ishull mesdhetar, është nërmjet Afrikës dhe Sicilisë. Bimësia është e pakt, nuk ka male, nuk ka lumej, nuk ka prej, kuptan, ka vetëm det, kryesisht det që ka morë, me shumë pak rënë, pa ka një tjetër karakter me vendin tonë. Vendin jonë është i është zakonshëm. Nuk mund të krahasohet me askën. Nuk e them për nacionalizëm, por këto kohët e fundit, pa bëhet fjalë të 10 vjeçarëve të fundit, kam lëviz ka shumë në për Shqipëri, sa që pëthuj se nuk e di vetëm në skapar, fatkesisht, nuk kam kënë për tipa ata kanjonit e famshme, nuk më ka që du momenti, por sigurisht ati do shkaj, dhe nuk ka lugin e nuk ka qoshe ku nuk kam lëviz, sepse për natyren të eme, nga që jem pesajist, e du lëvizin, e du diçka të rej, jo, të të vazhdueshmen. Dhe natyra jonë është, të e thash, është jeshtë zakonshme, i ka gjitha, po nuk e di ne diçka që mund të masketë vende jonë, sepse, si që thoi geograft, në këte gjatësin tonë, përshkojnë 13 lumej, po ku ka një shtet, ku 13 lumej rjadhin det nga malit, po ata lumej rjadhin nga luginat, ata lumej përban nga projt, në malet e nalta dhe këtë do të thotë që natyra jonë është e pakrahasueshme. Është e pakrahasueshme, nuk e di, sepse gjithkush lëvdon vetveten, por përderisa lëvdojnë edhe të hujt natyrën, këtë do të thotë që diçka ka. Bile na nështa, në përgjithësi popull jena pak jeshëm eksplorator të vetvetes. Pra ngulemi në qytetet tona, jemi paksa popull demel në kuptimin jetë të kaq fjalës, por ne pëlqen ajo kafja e zgjatur, nuk na pëlqen ecja nëpër male, lëvizja, ekskursionet, shëtitjet, grupimet e trive me një lloj eksplorimit ose një lloj aventure rinore, kupton, pothuajse se ekzistojnë, sepse unë shumë shpesh i lëvizje në përmale, në përvene nga i heret pa mundshme, vazhdimisha vetëm të huj. Vetëm të huj, grupe trish, vajza, djem tri, që eksplorin male tonë. Dhe shumë rallë, shumë rallë, shaf shqiptar duke lëviz. Këtë rëgën që hanë këta male tonë, këta vëndet tonë, kanë diçka për desa ta vinë dhe eksplorin. Dhe ne kemi këtu, shpesh herë dhe, shumica e rinis nuk din se ku janë, për t'ja thush me emën një lugin apo një lumë apo një zonë turistike, kupton, shumica qojnë kra dhe thënë nuk kemi qenë. Kja është nuk e mirë për poplin tonë, sepse i herë duhet njofsh vetë vetën, duhet njofsh aty pas e edhe tjerë, sepse nuk është se jemi pa gja, mund mos kemi nërtesat e malcë, për shembull, se po dalim edhe një herë tek Malta. I mohoshim gjitha këta që thash, elementet që ka Shqipëria, por ai ishte një prallë vërtet në rrugën e trashëgimisë, ëh. Aty kishte ndërtesa 600, 700, 800 vjeçare, s'po them këta 300, 400 apo 200 vjeçare në një gjendje jashtë zakonisht të mirëmbajtur. Nërtesa të bëme me gur, të skalitra, me skulptura, me gjithë tereni pak i kodrinor, rrug të drejta, kudo, kupton, duke i përsa terenit, një mrekulli arkitekturore, një mrekulli arkitekturore. Pra, turizmi ishte jeshtë zakonisht në nivellet larta, pikrisht për shku, për të pa mrekulli që ofrën Malta, ja për natyren, e thash ma sipër, se sa për atë trashëgimi arkitekturore që ata arruin me aqë fanatizëm. Dhe me qenë se ati ishte natyrë tjetër, fatmirësisht përnova të një
shkolla artit, ku më dhash mësim një dy vite aty. Dhe pata një dy ekspozita të përbashkëta me një piktor maltes, pata dhe dy ekspozita të mia personale dhe fillova një lloj njohje dhe më erdhi një porosi shumë e mirë për një koleksionistit. A im përësiti 16 punë, plus 2 më afun, dhe kem dhe një dhe sigurijet, këpën, për të gjithë ma thedhë, por po të shikoshet a punë, të gjitha janë me arkitekturë. Pemët janë shumë të radha, bile shpesh herë nga maldi për pemët, edhe aty ku s'kishte, unë i dhe asha vetë. Sepse e shifsha që mungon diçka, e shifsha që mungon i pemët në atë ambjent, gjithë gore, gjithë skalitën e gjithë me bukurit të rralla, kisha tjesh zakonshme, rrugica tjesh zakonshme, objekte të skalitën, sepse për dini të dëgjuzve, atje guri i Maltes është një gurë që sharrot me sharrë, i qenën kove shumë, por forcine ka pëthuj se sa një gjeso e mirë, pra duku sharru me sharrë dhe duku skalit edhe me mjetë e shumë të forta, me dorë, ata kanë pas mundësi që çdo ndërtesë ta bajnë me gur. Pra dhe gurin të skalisin në çdo qoshe. Kështu që trashëgimia aty në me ata gurt e Maltës, mahnitësat vendet mëlloja, të cilat sigurisht kanë pas edhe mundësi shumë të mëlloja, por këta i ka favorizu guri venës, i cili është i letë për të përnu dhe me një kozjatje tepër të madhe në objekt. Ju tha që keni lëvizur shumë në për Shqipëri. A mendoni se zona veriut ka natyrën më të bukur? Më më kanë qëjtë dhe piktori Alpeve, kolekte mi, miqte mi, sepse po thuj se në çdo ekspozit që kanë pasë, qofshën të personalë, qofshën të kolektive, vendin kryesor e gjajnë Alpët e Shqipërisë. Falë zotit që gëzoj një shnet të mirë dhe fizikisht jam mirë për ti lëvru ata vende, unë sot nuk kam lanë lugin pashku në veri. Unë kam lëvisë në vende të pamundra, sa që shpesherë kolekte mi, miqte mi të mirë, piktor të mrekullueshëm, qeshin me mu, bëhen gjelos, ku i gjen këta vene, ku janë këta vene, a mund është me na qohë dhe ne, dhe shpesherë me qeshin i thëmë, nëse ke mundësi me e zdyrë, bashkë me materialet, përnë, jem i gatë shumë me shku, dhe atëherë tërhiqen. Pra, eksplorimi i malcive dhe veriut, pa nga Tropoja, nga Legbibaj, nga Valbona, nga thërëzën Legbibaj, kam shku dhe në curët e për më kam në një ultim 4 ore gjysë, këpëtën? Po të shkosh 4 ore gjysë, për të pa pejsaj është pak sakrificë e minatyrshme. Gogja sakrificë. Gogja sakrificë, përse nuk është të esish në përfusha, po të esish në përvene ku, si që thoshte edhe shëshruse, përnë këtu edhe edhe mushkat e reja e kanë problem për duhen mushka të stërvitura. Kështu që jemi dashur mas Alpeve, jemi dashur mas Veriut, pa thuj se nuk kam lanë qoshe të thethit, pa eksploru, nuk kam lanë... Lëpusha, Kelmendi? Lëpusha, po që po, dhe në Kelmendin, po kam shku deri në Skapatush, dhe në pikën matë në Altë Vermoshit, kam shku në Velipoj të Vermoshit, kam shku në pjesën e bashkimit me zonën e Malit Zi, rrugës për në plavë në Goci, kam pa pejsaje, dhe jam njit me metra tanë, me shumë shtërsi, vetëm për ba diçka të re dhe diçka nëryshe. Ja thjesht për ti të regu tjere se unë bëj diçka nëryshe, për thjesht me plëcu një dëshirë dhe të vetës. Shë që edhe për të vishë në studio, unë pesaj se mi 60 apo 70% pejsaje që unë kam gjenje, po që janë, edhe që janë shqinë, dominojnë pejsajët e mërësisë Veriut. Mërkullushme janë. Janë të mërkullushme, vërtet unë, ku shkajtje nga njëherë,
dhe nështë i qere kohërt i 10 minuta rri, shikoj, bëm, sepse nuk mbat me fillu punën nga aja malshtia që kanë dhe nga aja një loj epizmit, një loj, këpëtan, sikur lezona dhe legendat që i këna gjigju dikur, dhe sikur njëri u fillën e shënen pak sa imaginatën dhe për më përqendru në punë, mëse du t'i harosh atë anë dhe du t'i dhe shpunin. Ku e merë një frymëzimin dhe kur vendosni të prezentoni një ekspozit? Problemi... Sepse ekspozita do gogja punë, gogja impenjim. Ekspozitat janë të mira, janë të domosdoshme për një autor, janë ato që kënaqen jo vetëm shikues të tjerë, por edhe autorin që i tregon tjerëve se çfarë kam bërë dhe çfarë di me bërë. Kam hap disa ekspozita në Shkodër, por fatkesisht duhet të them, sepse duhet bëjmë edhe pa kritik, asë jenë vendin e duhen. Fatkesisht në Shkodër, në Shkodën e Kulturës, duhet të thëjmë haptas, që mungon një salë ekspozitash. Kena një galeri gjysmake që unë e kam shprej edhe herë tjera, është në turpin e qytetit, jo në ndërën e qytetit, është në turpin e qytetit për pozicionin ku është, për vendin e pa duhun që është, dhe unë kam shprej një farë revoltet personale për të mos hap asnjëherë aty. Ndonë se hapsinat nuk i ka të këqija, por aja qëtë galeria qytetit, dhe këshpashve na i konfundojmë janët, pse nuk e hap të galeria, një e thashi, vendi është i papërshtatshëm, sepse aty të vinë vetëm njerëzit që janë të domosdoshëm, dhe në miqë të ujë ma të afërt apo familjarë, dhe mas një orët aty kur dush do t'i marrë shpon dhe t'i qesh në shtëpi, sepse nesër aty nuk vjen kush, sepse unë besoj se 90% e punojësit bashkisë, e punojësit për në shtetë nuk e dinë se ku është galeria. Ja? Dhe këta revolta kam shprejt duke mas hapë ekspozitë. Një në anë, pozicioni, anë a dytë, nëse ne i thëjmë galeri, atërë galeria është vendi i ekspozimit të fondit që ka se cila bashkia, po galeria kombëtare, fondi kombëtar. Atëherë, pse u dashka që ata punët e galeris të hiqen sa herë që një autor hap ekspozit? Sepse çdo lëvizje punëve është një dëmtim plus. Dhe ai ka ata kushte, kupton, galeria e rrështimit punëve gjatë kohës që hiqen, dhe një huj, apo dhe vendës, apo të qoftë një shkollë, apo një institucion tjetër që dënë mi dërgu fëmit e vetë, dën, me pa galerinë e qytetit, fondin të cilin e kemi shumë të mirë, e kemi fondi dytë mas të janës, pa nëse ka një galeri të kompletu me mirë me fond, është galeria, është fondi galerisë qytetit tonë. Sepse aty kena dhe Idrumenën, kena dhe Kolombin, kena dhe Rotën, kena dhe Lulanin, kena dhe Juknin, kena do të masen e shumë e shumë e shumë tjerë që nuk po më vinë për momentin në mend, pa kena një fond të mrekullueshëm dhe me sa di unë prej 700 sa vepash artit, që është një fond i jashtëzakonshëm në raport me galeritë e qyteteve tjera. Jo vetëm sasjor, por edhe cilësor. Sepse këto që përbëna më lartë hinë në fondin e artë të artit shqiptar. Shqo që une nuk mund të apranaj si artist që ti tham drejtorit galerisë apo drejtusit galerisë hiqi veprat e artit, të të këtune korifejve të artit shqiptar, sepse unë du me bëha një ekspozitë. Mi po kja fatkesi shnoll. Ata kanë dera galerisë ashtë e hapun, për këdo, dhe asnjë dhe shumë rrallë fondi i vërtet i galerisë që duhet jetë i hapur në ata mure. Ata mure duhet jenë të vizitueshme në çdo orë, marrë art veçantë dhe asnjëherë nuk duhet lëvizen. Ata duhet ndrohen me njëna tjetrën për restorime ose për të mos janë vetëm ata që janë të hershme, pra nga që ka me shumicë.
por në Simnon nuk duhet lëvizen nga vendet e tyre. Pra, emërtimi galeri nuk ka lidhje me emërtimin ekspozit. Pra, sal ekspozita është tjetër gjë dhe galeria tjetër gjë. Pra, na shpeshherë më thonë, pse nuk hapte galeria? Dhe nuk e kuptojnë të që galeria është fondi i përhershëm, nërsa sala ekspozita është tjetër gjë. Dhe fatkeqësisht, kjo sala ekspozita është nuk ekziston në qytetin tonë, kritika këna bërë mjeft, jo vetëm unë, pa dhe kolektemi, sugjerime këna bërë mjeft, edhe të kryetarët e bashkive të rallës, qofshin atat ma përpashmit, dhe përsëri është një shmangje dhe një mas impenjim për të kriju një salë ekspozitës, jodhëm për pikturët, për ka dhe skulptur, ka artizanat, ka ekspozitë fotografike, ka, dhe zhanri ekspozitëm është ka që malë sa që qytetit duhet një salë ekspozitët, qofta me pages, nuk thëmë pa pages, sëpse një salë donë në rëqimin, donë njeri unë që përnën aty, pra thire tonë për një salë ekspozitash, qofta me pages, si kurse ka Tirana, ka salë ekspozitash, me në galeris ka salë ekspozitash, që gjithmonë rinë bosh dhe me planifikim ato hapin ekspozitët, nërsa fondi lartë i ka të 2 dhe 3 është totalisht i paprekshëm, është tjetër gjaja. Mana galerisë ke bile janë dy sala, një e madhe dhe një ma vogël, si mas autorve. Dhe ka dhe sal tjetër tek muzeumi kombëtar, janë tre sala, edhe ato jepen me qira, dhe ato vazhdimisht ka ekspozitë, pa janë sala, vetëm sala ekspozitash. Dhe fondi galerisë është sigurisht i paprekshëm. Që që këte e vujmë në Shkodër, dhe unë i kam hap ekspozitët dy herë me kanë hapëru këtu të Hotel Orzafa, sigurisht në kushte jo shumë mira nërqimit, sepse nërqimit këtë bajnë shumë, tek aja e vërteta si që është piktura, njëherë, apo dyherë kur kam pas një galeri të vogël private timen, në aty është ambient i vogël, dhe nuk ishte aq komot për sasin e pikturave që mund të dëshërë një autor. Njëherë kam hapë tek holli bashkisë, bile këta e bana me i farë qëllimit në vetë vete, për t'i tregu bashkisë që në nuk kene vend ku me hape ekspozita dhe unë jam i dytë rumë me hapë këtu të holli juj. Edha i holl është holl bashkijet, nuk është salë ekspozitash, sepse ka një ruaj aty poshtë, ka një mënyrë ku nuk lënë kush me hi dhe tanë. Pra, pothuajse është një pamundësi e ne piktore shkëdron për të angazhuar me shumë ekspozitë. U bën gati 3-4 vjet që s'kam ekspozitë, ndërkohë që kam punë të reja aty, jam hap një ekspozitë, po më hap edhe 3 ose 4 me 25 apo 30 punë. Pra kam punë të reja që du mi ekspozuar. Tash i vetëmi mjet ekspozimit kam me Facebooku apo të mjetet tjera të elektronikës. Kur ne ekspozojmë punë tona dhe jo kushdo është komod mi pa krimtarin tonë. E mira është të shojnë live, të shojnë direkt punën, sepse është edhe një aktivitet plus. Ka që ishte kritika për që e kam përbashim dhe sigurisht që e bëj përsëri, unë bashkë me kolekte mi, kena këta kritika, por gjitha vinë vetë shodhët dhe nuk shifën e dritje shile për një zidhje, kapëtan për kërim një satë ekspozitë, një event të duhur, një event ku ka lëvizje si që janë nga bashkia sotme derë në fundin e pedonalis. Pra, shëtitoria me një gjatësit mrekullueshme, me një lëvizje të jashtëzakonshme, sepse ekspozitat nga i herë nuk janë thjesht nga ato që ti i ke propagandu dhe po vinë tjertë, po shpesherë janë edhe kalimtartë e zakonshëm, kur shojnë një reklam, kur janë komot për të hinë e shofin dhe popularizohet ekspozita jote dhe krimtaria jote. Pra vene i mirë, si edh njerëz, si edh klienta dhe sigurisht si edh dhe suksesin për. Shpresojmë që kërkesa juaj të realizohet sa më shpejt. Urojmë, po dritje shile nuk shoh. Të dashur miq, do të kalojmë disa çaste muzikore. Thank you.
në Telajo. Skënder, siç thatë më parë, ju jeni prezantuar jashtë vendit me pikturat tuaja. Çfarë shtypje keni lënë dhe si jeni cilësuar? Hapja ekspozitave jashtë vendit ka shtirësitë e veta. Nuk është këtë e kolajt që të depërtash në vend dhe huja. Përvesh ekspozita në mall, ku nejta dhe një kohë caktume dhe pata një loj suksesit, dhe ai sukses pat efekte dhe veda, sa që një herë në një ekspozit që kishim bashkë me kolegin tim, Francis Gallia, erdi vet presidenti Malz, Guido De Marco, në përërimin ekspozitës, nërko kisha dhe një aktivitet nërkomtar shahut, për në atë hotel, dhe qëllitërsh mos një dë mujsh më erdi një ofert nga një përnojës, sigurisht i presidentës, Malz, për t'i ba portretin presidentit. Me të ndretë, unë njeve pak mësht, sepse kisha dhe kohë pa punu portretin, dhe për si duket fjalët e mira që mund kështë të thënë presidenti ma vonë apo ata shoqërusit e tij, dhe ishte një ofertë që nuk mund të thosha jo, dhe e mora me shumë kurajë, me shumë impenjim, dhe mas një dy mujsh ja dorëzova portretin, sigurisht për material shumë mirë fotografik, dhe në një moment veçantë, kupton, ku isha i ftuar edhe unë një mramje, ja bë me surprizë portretin presidentit. Pra ai nuk e dite se unë po i bësha portretin, dhe një nga ndërroratat e atij institucionit ku unë isha i ftuar, tan i prezantoj portretin. Ai meti me të vërtetë i mahnitën, kaq faqen për televizion malteze, kam kujtime fotografike të mrekullueshme dhe të filmuara. Dhe ai erdhi, më dha dorën, më rrohu me të vërtet me kënaqësi, dhe më tha, ti e tha piktori shqiptar. Më tha, i kështë e majtë mën takimin e parë, në ekspozitën për cilën folëm më sipër. Dhe pyti u interesu, kështu, dhe më shumë, pa, në jem krenar që unë, një punë e imja, dhe pikësh portreti i ish presidentit Marl Guido De Marco nëllët me shtëpin e ti. Kje ishte një nërë ata sukseset e ekspozita jashtë. Por pas të kena marrë pjesë me grupe ekspozita kolektive në Belgjikë, në Francë edhe në Turqi. Sigurisht ekspozita kolektive nuk ashtë janë tjerë organizator, janë tjerë që i menagjojnë ekspozitën, kanë pasur të impaktet e veta, por nuk është këtë kolej për të bëjë njoftën jashtë, sepse edhe atje ka piktart e vetë, kanë ata të njoftën e të vetë, kanë krahët e vetë. Nërsa një sukses paksa i vogël ishte para dy vitesh në Austri, pata një ftesë nga një miki imi skulptor për të hapë një ekspozit me bashkëshortin e tij piktore austriake, dhe me të vështirësi që paraqesin kalimi kofive, me peripecitë transportit punëve, gjithsesi ekspozita organizu mjaft mirë, erdhi edhe ambasadori jon në Vjenë në përorimin e ekspozitës, pat një lloj suksesit, por si që thash më sipër, nuk është këtë kolej për të hujt, ndonë se kolege ime është austriake, aty du të them haptas nuk erdhe si media, dhe nuk e kuptaj dhe nuk e bëna pytjen se si ka mundësi që unë kur i kam hapë ekspozitët këtu të pakten 4-5 media i kam pas prezente. Kja në është edhe fal njohje si unë kam me drejtuesit e media apo me gazetarë cilë unë i kam miqë, por gjithësësi të pakten një media edhe mund të ishte prezente, por nuk
ishte prezente thjesht çfarë holl me ne nëpërmjet gjërimeve tona personale. Dhe u shkruaj një artikull në një gazetë të vogël lokale dhe aq ishte por suksesin më të madh pa ata gjatë kohës që natë atje kur unë kisha marrë me vete kasetën, panelat, materialet dhe punova direkt natyrë. Aty pa të dhe një farë, jo sukses, jo s'pënda që jo sukses, po pa të një 2-3 shqitje, kupten, duke më pa që punoj direkt natyrë live, është pak sa, jo e zakonë për artin bashkohor, të të punosh live, kanë me pak autor që punojnë direkt natyrë, dhe kur disa njërë të interesum, kur të shojnë që e ke fillu dhe po vazhdon dhe po marën punën, vinë si me indiferencë, e shojnë punën në fazët e para, dhe kur i shfaqë të më dy orë, ose pysin, a fërsisht kur e marën, thajnë punën, dhe na japim një loj afatit kohorë, sepse në natyrë, sigur që gjana du të marohen më në ditës, nuk ka kohë me shku për pnesër aty. Dhe kur i shfaqë të mas një otës e dy, vinë shu gjojë si indiferent, po kur e shohin që puna ka ecur ose është drejt marrëveshjes, të kërkojnë edhe sa ke çmimin. Ta kërkojnë për shitje. Pra, unë shita më sa më i mën tre punë. Dhe kjo është më ai suksesi jam personal më shumë se sa në ekspozitë. Sepse kur ekspozitoj, po jam në një efekt të fuqishëm, do të jem realist. Jo, jo të flasim atë që nuk është. Kështu që sukseset i ashtetit me sa bisedet me kolektimi nuk janë dhaq evidente kur t'i banë në një shtet tjetër. Sepse thashe ta kanë edhe regullet e veda, media edhe atje kërkon shumë, nuk i vinë dhe kujda, është me, edhe atje janë qoftë me leke, qoftë me t'njoftën, qoftë me krahë biznesit e atje funksionën nësh, nuk jemi ne ata që janë apim suksesit vetë vetës, pa janë menager të artit që marrën ma punë. Këto nërshime nërmjet vendëve të huje dhe vendit tonë. Këto përpichemi ne që ti bajmë elogje vetë vetës, përpichemi ne që të propagandojmë vetë vetën. Dhe kjo nuk është gjë e mirë, sigurisht, nuk e kena kalu si duket atë fazë, kur duhet të jenë të tjerë njërë që intereson, sigurisht pa dhe për interesit e tyne, personale, pra du t'jenë të menagjert, ashtu si që kanë kompani tjere, menagjer shqitjesh, menagjer propagandimit, dhe pun të eqen mija me kompani të mdoja, nuk ashtë planari direkt që merët me shqitjen, po janë menagjer të shqitjeve, edhe këtu, ne kene këte mangësi që nuk kena menagjer artit, të cilë të kena të lidhët e veda, me në propagandu, me në shu dhe për interesit e vetat, me në gjereali, sigurisht, me pas dhe me sukseset tonë. Nërko, në vend dhe huja, kështu funksionan. Janë kritik të artit, të cilë ka një pesh shumë madhe, kur një kritik artit shku një artikull në për gazetet rëndësishme, aja qënë pesh shumë të kë sukses i artistit. Por, kritik sigurisht që është te përshtirë t'i kapësh, ose kërkojnë shumët mëlloje, ose kërkojnë lidhje nga më të nërshme gjatë që një hujë nërë absolute nuk i ka. Së të mos kur nuk banan aty. Ashtë nërsh kur banan një shtetë hujë dhe gadurisht ke marrë pjesë në ekspozitë e i ban pjesë e shoqatëve nërshë, ke hinë jetën artistike dhe t'i vendet dhe është në i mundësi, kuptan që dikush e ka vëmendin të këti. Nërsa kështu, me të thjesht në rolën një ekspozitet dhe aq, nuk prandaj shpeshherë edhe ekspozimi jashtë krijon këtë vështirësi të qofshin dhe të shkumjes dhe atje dokumentacionit që është tepër i komplikum dhe suksesin gjithmonë është në pikpyetje, prandaj nuk janë shumë të dhënë njerëzit me që punë të jashtë apo një ekspozu jashtë, sepse janë shpenzimet që janë kaq të shumta dhe nuk e din njeriu ato kthejnë shpenzimet. Kur ju hidhni ngjyrat mbi të lajë, preferoni të punoni në shoqërinë një muzike në sfond apo doni qetësi të plot? Po, varet, e mira është që të kesh një muzikë në sfond, e kesh një muzikë klasike apo instrumentale. Kjo është mënyra më e mirë. Nëse unë jam pak i dhënë me
me muzikën bashkohore, muzikën pak ritmike, man, e shof si person kur jam jashtë pikturës, po kur punoj, kam dëshirë të kemi një muzikë instrumentale, man, ose klasike, aja së man është ka të mënyrën dhe bashkë me pikturën dhe mu muzikën të humet të këngjyët, kuptan, nështa, shpesherë është edhe një bashkëshëruse e mirë e peneleve tuj, sepse nështë kërën edhe një farë mund muzikalitetit bashkë me pikturën me që janë së marrë me pejsajën. Unë e du një ekspozitë së fundë, shpesh herë kur jam në nëzitjen e punës edhe harroj, pra edhe qëtësia shpesh herë të ndimon, po. Më ndimon ku të në qëtësin, por kur jam pak më komot me njëherë nëjzi o majtofonin apo radion. Si që dihet, piktorët në përgjësi i përdorin të gjitha ngjyrat. Por cila është ajo më preferuar për ju? Ngjyra që mbizoton më tepër në pikturat tuaja? Por, është vërtet që piktorët në nëshme kanë preferencat në nëshme, sepse në fundit edhe aty kanë edhe atë më vetësin e vetë, originalitetin e vetë, jo vetëm të ana formale e paraqitjes, por edhe të kolori dominus. Tek pikturët e mia unë mendoj se dominon okra, ngjyra kreme siç e thojmë ngjyrën popullore, dhe e kuqja dhe portokallja, të cilat unë i dua shumë, thën gjatë periudhës vjeshtës. Së vjeshtës po. Pra vjeshtën e ruaj me shumë kujdes kur vjen koha, nga gjysa tetorit dhe deri nga funi i nënorit, pa është një periudhë një muaj e gjysë, në malësi vjen më shpejt dhe mbaron më shpejt, nësa poshtë zona fushore apo rrotë liçenit i vjen më vonë dhe mbaron pak më vonë. Dhe aja periudhë nga 15 tetor, i thonë deri nga 5 apo 10 nënori, është një periudhë e shkurtë me cilën unë përpiqem të manavroj dhe përpiqem të shfrytëzoj maksimalisht, mas i marr informacion me miqtë e mi që kam nëpër zonat malore, shpeshherë organizojmë me koloni piktorësh që na ftojnë shpeshherë dhe pikërisht edhe ata kolonitë organizojnë në vjeshtë sepse e dinë që edhe pikturët e vjeshtë janë më atraktive. Kështu që ata ngjyrat e vjeshtë për mua janë portokallet, të kuqet e forta, dverdhat, okrat e forta, ata dominojnë në pikturat e mia, edhe po të vesh në studion time, dhanë një pjesa dominuese pejsazhe vjeshtë. Këtë e them jo vetëm për veten, po edhe për kolegët e mi, është një dashuri e veçantë vjeshtë. Kam përshtypjen se lëpusha, harmonizimi i ngjyrave po të vjeshtës është i jashtëzakonshëm. Unë, sigurisht, lëpusha është e bukuroshe e malësisë madhe, si që qëjnë poetet apo disa njështë që merën shumë e lëpushën. Për ne, lëpusha është vërtet një bukuri e rallë, është një lugin e rallë, por po që rallë është edhe fethi, këptan, po të dishtë a eksplorosh të eshin. Unë kam hap një ekspozitë vetëm me thethën dhe vetëm vjeshtë, pra dhe pat suksesin e vetë sigurisht para 6 vitesh, sepse ishte vërtet kupton, një zbulim për të tjerë, se për mua jetë, unë kam shku në 10 herë në thethë dhe nuk kam lanë qoshe pa shëtit dhe pa unjitë pa ullë dhe po thuj se e di për mëndsh në zonën e thethit. Dhe por bukuria e lëpush është një bukurie veçantë, por edhe lugina e vërmoshit, por edhe një zbulim i fundit i imi në zonën e Velipojës vërmoshit, që është një lagje mrekullueshme, derë më dorën pa rrugë, pa për mundësi mos deportimit është lanë pak më janë për pikturëve, por një nërë zonat jashtë zakonisht bukur është edhe zona e Lekbibajve, sigurisht e pak slurume për piktorve, mund t'jem nështë unë piktori parë që kam shku në Lekbibe dhe kam piktoru edhe në Curra e Tepërn, nërsa Valbona është edhe i perla e jashtëzakonshme, një jashtëzakonshme,
në Valbon, un kam arrit të shkoj der në fshatin e fundit në Rogam. Aty në Rogam do thot je mrapathethit. Është një lagje e mahnitshme, kupton, ku sigurisht që thash edhe më përpara, me shumë sakrifica nga hoteli, minimum i don 1 orë e gjys, në kam me shku der atje. Pa janë ja dy lagje atje të jashtëzakonshme që un krenohem me ata piktura që kam sot në shtëpi, sigurisht në një javë mund të jetë shit, dhe kujtoj vendin ku unë kam bërë pikturat, kujtoj edhe sakrificën e jashtëzakonshme, kupton, fizike sigurisht, han, por është një sakrificë si gjithmonë ja ka vlerë. Cili është subjekti juaj i preferuar dhe sa kohë ju duhet zakonisht për të përfunduar një pikturë? Kur jemi në natyrë, e thash, subjekti jemi në pejsazhet dhe dominojnë pejsazhet e mëlçisë. Pa ku do në mëlçinë e veriut kryesisht, por edhe kur jemi në zona tjera ose në përftesa nga matryshme që bëjmë në për zonë shqiptare. Pa për mua janë dy të preferumet, mëlçia dhe pastaj vjen edhe liçeni i Shkodrës. Pra, liçenin e kena vërtet të mrekullueshëm, ka pejsazhet mahnitshme që piktorët shkodranë përgjësi janë bërgjli liçenit. Sëpse përshkosh në Pogradec, 99% të pikturave pogradecare pasionin liçenin. Bukurit e liçenit Pogradecit. Nërsa në ekspozita tonë, fatkesisht liçenit pëthuj sa është mjanu, totalisht. Dhe nga kja munges e pikturët liçenit që ne kena këtu dhe piktor pak e trajtojnë, unë kam hap një ekspozit vetëm me liçenin në Shkodër para 6-7 vitesh, ben? Pa i kushtova një ekspozit. Por edhe pas asa ekspozitët, herë mas herë, së mos në momentet në panverë dhe në vjesht, po ka i herë dhe ndimën, e kena dhe ma komot për të lëvis, edhe ma me pak shmenzime, pra thashe i mëlsia, dominusja dhe liçeni bashkë me bunen me këtë zonë që sigurisht që gjithmonë janë bukur. Sa Shkodra ofron kaq shumë peizazhe sa nuk e di, do të arrijmë që ti pikturojmë gjithë bukurinë që ka kjo zonë, kupton, kaq e pasur me peizazhe dhe po bëjmë mjaft dhe sigurisht që jeni edhe borxhli. A keni ndonjë pikturë që mendoni se është kryevepra juaj? Ja, nuk besoj se, sepse atë kryevepër im time nuk e përcaktojnë vetë, e përcaktojnë tjerë. Po ju vetë, keni ndo një piktur më të dashur. Qy, kam piktur që më të aqyj dashurie ime. Po. Jotën, sepse ka një nërshim aje që do në ti dhe aje që mund tjetë në dëvërtet vlerë asaj. Sigurisht unë kam një fund rreth 10-15 piktura të cilët i qëj fondi veçant, bile shpesher edhe nuk i ekspozoj në studio me një loj fanatizmi që mos dëvin kush dhe të mi blen se të du tjetë rëshigoj fmive, nipave, përmesave. Jesh do pikturë duhet shqitet, pra atë që e kemë dëshurin dhe ti e qunë se mund tjetë ma mira apo ma dashtëna për ty, apo të kujtën në i vëm sakrificet veçan, pa, që ja ka vleta e sakrificet dhe ka dalë diçka, ruen me një loj fanatizmit dhe vazhdimisht her maset në studio i shikoj mësuj dhe shikoj vëmën, shikoj sakrificen, por komunikoj me dashurin time, aje që thot ju. Kush është piktori juaj preferuar? Me të vërtet janë shumë piktori të preferuar. Unë në përgjësi kam shumë respekt për kolegët e mi që janë sot gjallë, kam shumë respekt për ata që nuk janë mua, por që kanë profesorë dhe udhërrëfyesit tonë, kam shumë respekt dhe i dua dhe piktorët e huaj të cilët me shumë sakrifica dikur kur ishim në shkollë, ishim në për libra, ndonë se ishim të nalum. Në përgjësi unë kam një lloj debolese për impresionizmin francez dhe ka një lloj ndikimi edhe në pikturat e mia sepse kam një lloj impresionizmit, impresionizëm pak më racional, por
piktorë si Claude Monet, si Cézanne, i Van Gogh, Sisley, jani Gauguin, jani një dorë piktorësh francez të mrekullueshëm të viteve 1870 edhe në vazhdim. Ata janë ata nxitësit që mbanën dhe mund të eksplorojnë peizazhin. Pastaj vinë edhe piktorë tjerë bashkohorë, të cilë shpesher edhe mund t'jenë qenën tim edhe mund t'mas jenë përmërësisht nga emri që kanë, kjo është atë që është e preferencash, nuk është të thonë që një piktor që ka marrë një emën nërkomtar tjetë edhe në preferencën tanë, preferencët janë personale. Nështë një piktor shqiptar, sigurisht që une kanë preferencët e mija për Abdurrahim Buzën, për Idromenën, por një respekt të veçantë kam për pikturën e Zef Kolombit, sepse unë e quhet impresionisti i parë shqiptar, sepse kam pa edhe shumë pikturët piktorëve tjerë bashkohës ti, këtën kanë ma shumë nga anë realizu, nësa Zef Kolombi ishte ai që thej paksa recetat, jo se impresionizmi ishte në kohën e ti, impresionizmi ishte në osha edhe 50-60 vite apo 100 vite, a ishte i mrapa në kohën, por ishte i pari në shqiptarët. Dhe e shoh Zef Kolonis një piktor të mrekullueshëm shkodran që ne do të krenone që e kemi tonin, unë më shumë respekt më nej për profesorin të Nagji Bakalin, në cilin e përshnes nga sisht, kam një respekt të veçantë për pikturën e Ismail Lulanit, të ndjerit Lulani, të cilin e kam pas shumë mik, dhe kam pas shumë diskutime me te, më ka drejtu në shumë pikpamje, dhe misije me te më ka ba të jem edhe në nivelin që jem sot. Ju keni filluar të pikturoni që herët, por me kalimin e viteve ju jeni pjekur artistikisht. Përveç talentit tuaj, kujt ja dedikoni arritjet? Sigurisht ka vite që i kena të një letë ndorë dhe sa vim edhe e konsolidojmë anën artistike, se me eksperiencën njeriu në rini ka vrullë në rinor, sigurisht edhe shmëllet shumë gjana, por me kalimin e viteve nështë, si që thojnë dhe tjertë, në pikturët e mija ka një tjetër ritëm, ka një tjetër pjekuri, ka një tjetër hapsin, dhe në radhë parë unë ja dedikoj dashurisë time që kam për punën që bëj, ja dedikoj kam gundjes time personale, për të ecë me kohën, për të ba sot diçka më mirë se sa që bara dje, për të ballafaqu me vetë vetën, por një nëmes e madhë sigurisht që familje, sepse neve jemi familjar, jemi prindër, rrisim fëmijë, kemi problemet tona familjare, dhe nëse ti nuk ke atë përkrahjen e duhur në familje, asëherë nuk jesh një artist i vërtet. Pra unë falenderoj sigurisht bashkëshorten, falenderoj fëmijët e mi, të cilët vazhdimisht interesohen për pikturat e mia, janë kurioz, më japin kurajo shpesh bile banë edhe kritikë të pikturave të mia. Kanë trashëguar fëmijët e tu? Sigurisht kanë pas disa nuanca, djali po, ai kishte talent, por ai më shumë kishte talent si një grafist i mirë. Dhe aty ai konkuroi, marrë Akademinë e Artëve për grafik, dhe sot është një designer shumë i mirë, një grafist shumë i mirë, jo si piktor me penela në dorë, është pak më racional për jetën, kupton? Pra ai e trashëgoi talentin e babajt vet,
por në një kart tjetër që është poma në artit, por është më artin bashkohor. Më kontemporan, ndoshta. Më kontemporan, më bashkohor dhe më racional për jetën. Skënder, çfarë do të thonë ngjyra e Ilberit për ju? Mund të themi se është një pikturë e bërë nga vetë natyra? Është pikturë e ngjyra e Ilberit janë proces natyror që askush nuk e din përveç aty në fizikantave se si krijohen. Ne e shohim me sy tjetër Ilberin, ne e shohim me synin e piktorit, me syrin e aty në ngjyrave që rrashtohen gjithmonë njësoj. Kjo është një çudi e madhe, se si fillojnë nga verdhë, në jeshile dhe shkojnë deri te kuqja lart. Pra ngjyrat e Ilberit janë një çudi e madhe e natyrës, që thash vetëm astrofizikantët e shpjegojnë me saksi, por është një bukurie rrallë për këdo që e shef Ilberin, sepse krijon rrethana të tilla, tan të jashtëzakonshme sa që jo vetëm për piktor, por edhe për jetën e thjeshtë është një bukurie, kupton, ai hark, kupton, nga tokë, nga njëni 180 gradë që bëhet në qiell, kupton, është një mahni e vërtet, kupton, dhe shpeshherë ata 7 gjyrat e Ilberit, kupton, janë gjyrat bast piktorëve. Do më thonë mund të themi se është një pikturë e bërë nga vetë natyra. Është pikturë e bërë vetë nga natyra, pikturë që e bën vetëm natyra dhe s'ku shtjetër, sëpse e bën gjithmonë njësoj, për asiherë nuk përzihin gjyrat e Ilberit, tanë që të vinë të nërshohen, për bën gjithmonë me të njëjtën gjyra nga poshtë lërë. Pra është një fenomen i jashtëzakonshëm që të gjithë duhet. Që sa herë shohim të mahnit. Të mahnit, po të gjithë duhet. Është një lloj entuziazmi për prandaj. Është një lloj kënaqësie, po një lloj momenti të kupton që sigurisht nuk vjen shpesh, vjen rrallë, por që kënaq këdo. Po. Kemi mbritur në minutat e fundit të programit ton. Unë ju falenderoj për praninë tuaj në studio. Jam vërtet e nderuar. Edhe unë ju falenderoj, ju falenderoj Radio Shkodrën, e cila jo vetëm sot, por edhe disa herë tjera më ka kërkuar për intervistë. Radio Shkodra është ajo zani qytetarëve shkodran me vite e vite tana, ndoshta dikur kur nuk kemi pasur celular apo televizor, e kemi pasur mendin të Radio Shkodrës dhe e kemi ndime orë tana. Ndoshta po rinin është pak jeshëm e preferu me shumë komodet, po për mosha tona Radio Shkodër se dashuria jonë. Më vjen mirë që e dëgjoj këta. Mirë pra dashur miq, këtu do të ndajemi së bashku, duke falenderuar që qëndruat me ne. Do takohemi sërish me rrëfime të tjera. Deri atëherë, nga unë Blerta dhe Muhamet Basha, mirë dëgjofshim. Rrëfimet e një artisti.